të ndëruar të pranishëm zonja dhe zatrinë. Ekzistojnë disa terme të cilat në hapësirat tona paraqesin fillimin e edukimit dhe arsimimit islam, si që janë mektebi, mualimi, hoxha, ilmihali dhe hatmja. Me rastin e përdorimit këtyre termeve, mëse shpeshti mendohet mbi mesimin fetar të fëmijëve, edhe pse të gjitha këto terme etimologjikisht kanë kuptim dhe rëndësi të përhershme në secilën etapë njerëzore. Për shembull, mektebi është vend ku mësohet shkrimi dhe leximi, mualimi dhe hoxha janë mësues feje dhe shkencash. Ilmihali, ndërkaq i cili asocion në libër katekizmi islam, në të vërtet paraqet një leksikon të bazave themelore fetare dhe të udhëzimeve për përshtatshmërinë e muslimanëve. Me rastin e theksimit të fjalës ilmihal, më së shpeshti mendohet në libër paksa të vogël të mësimeve fetare islame dhe se pak kush ndalet për të kuptuar se fjala ilmihal përbëhet prej dy fjalëve arabe: ilm, dije, shkencë, dhe hal, gjendje, situatë, moment, me kuptim të gjerë doktrinor. Pra, thënë ndryshe, ilmihali është dije për hallin tonë, në pikpamje të besimit dhe praktikës së tij. Ilmihali është doracak kryesor i cili shpjegon bazat themelore të mësimeve islame. Një ilmihal është po aq i rëndësishëm për një besimtar që dëshiron të mësoj bazat e fesë së tij, po aq sa është e rëndësishme abetarja për dikë që dëshiron të mësoj shkrim leximin. Prandaj, jo rastisht, hartuz dhe autorët e ilmihalve janë institucionet dhe dietarët përgjegjës dhe ndër me kompetentet. Themi kështu sepse historikisht ndër ne janë mësuar dhe kanë qenë në përdorim disa ilmihal. Koleksionet e dorëshkrimeve islame që kanë arritur deri te ne ruajnë një pjesë bukur të madhe të këtyre ilmihaleve, qoftë në dorëshkrim, qoftë të botuar. Te ne, për shekuj me radhë është mësuar dhe ka dominuar vasjetnameja e Imam Birgeviut. Vepër kjo e cila ka pasur edhe ndikim të autorët tonë të mëvonshëm që kanë shkruar ilmihal sipas këtij modeli. Me pastaj dihet se janë mësuar dhe janë përdorur ku më shumë, ku më pak, ku më shkurt, ku më gjatë edhe ilmihali i Muhammed Çamit, një përshtatje në gjuhën shqipe e vasjetnamës së Birgeviut. Me pastaj Vehbia e Tahir efendi Xhakovës, vasjetnameja e Mulla Dervish Pejes, Hodara Bem e Hafiz Ali Riza Ulçinakut, Mufesal ilmihali i Recep efendi Vokës së Tetovës, ilmihali Hafes Ibrahim Dalliut, Ferre Fenisi i Said Najdenit Dibrës e shumë të tjerë. Pa i përmendur këtu edhe ata ilmihal që janë mësuar dhe mbas e vazhdojnë mësohen nga pas lufta e dytë botërore e këndej. Sigurisht që midis këtyre do të ketë edhe autorët e tjerë që kanë shkruar apo kanë përkryer ilmihal dhe na thot mendja se të tillë ka edhe në dorëshkrime që presin dorën e studiuzve për të dalë në dritë dhe për të bërë pjesë e literaturës sonë. I përmenda këta autor, jo vetëm për të treguar për kushtimin dhe kompetencën e tyre intelektuale dhe profesionale, por kur shikojmë me vëmendje kohën dhe rrethanat kur i hartuan ilmihalet e tyre, këta autor, na imponohet konstatimi se këto vepra linden në kohë dhe rrethana kur shoqërisë myslimane shqiptare i shfaqe rreziku i ngjecjes së tyre në arsimimin fillestar dhe para besimtarëve të rëndomt paraqiteshin pengesa serioze në rrugën e njohjes së tyre me elementet themelore të fesë islame, kur kishte rrezik të largimit të tyre nga bazat e fesë. Fakt ky që do t'i ketë prengosur shumë autorët e këtyre ilmihaleve. Kështu pothuajse gjithmonë këso periudhash të ndryshimeve të ndjeshme e të trazuara do të lindin ilmihal versionesh përmbasash përmbajtësore të ndryshme dhe në gjuhë të kohës të hartuar nga autorët tanë të shuar. Dhe me që kaluara jonë është mbushur me drithije e me kthesa të shoqëruara me përplasje të ndryshme, madje edhe deri në ndalim të tërësishëm me lishtë të fesë, por her pas here dhe me mendime të ndryshme me thebore dhe aka ideologjike, brenda vetë feson, ulemaja jon, ata ndër me dalluarit, nuk e këputën perin e hartimit e ilmihalve dhe hartuan doracak të tilë, se paku duke i shpjeguar bazën e tri përmbajtjeve kryesore: akaid, besim, ibadat, rite dhe ahlak, etik. Konstatimin e si përthen ma forcon edhe ma shumë edhe ilmihalin e dorëshkrimi autorit Muharrem Blakçori, i cili derivon do të ketë qenë i njohur vetëm për pjenstarët e familjes të ti të ngusht, sepse edhe ky ilmihal, të cilin e kemi marrë në shqyrtim me këtë rast, është hartuar mendoj si rjedhoj e frike se madhe të autorit nga devijimi i muslimanve nga feja e tyre për shkak të sistemi që po instaloj në Shqiprinë asaj kohë. Se këndemi edhe titulli i kumtese son rjedh pikrisht nga ky fakt. Muharrem Blakçori që në përmbajtjen e veprës së tij do të vendos theksin tek besimi i drejtë në Allahun xhaleshanehu dhe në bindjen se gjithçka e krijuar është nga Allahu, për të konstatuar:
prandaj dhe dele domosdoshme me ju bindë e me veprue pas urdrave të Allahut. Duke shfletuar, lexuar e analizuar Ilmihalin e Muharrem Blaqçorit për të përgatitur këtë kontest tonën, sapo nënvizoja në tematikë të trajtuar nga autori apo një term të përdorur nga ai apo një përfundim të tij, menjëherë më dilnin të tjerë që më dukshin edhe më të qelluar se sa të parët dhe kështu pothuajse humba në Ilmihalin e Muharrem Blaqçorit, ne nuk jam i sigurt nëse i kam zgjedhur fjalët dhe vlerësimet më të duhura për njohuritë e thella fetare, për metodologjinë, shqiprimin e termeve dhe nocioneve, për seriozitetin, për kushtimin dhe kompetencën e autorit për vetë veprën e tij, pra për Ilmihalin, të cilin ai për fatkeq nuk e ka titulluar. Në të vërtetë që në fillim duhet të them se Ilmihali i Muharrem Blaqçorit nuk është vetëm një doracak i thjeshtë i besimit për fillestarët, por është, si të thuash, një version i zgjeruar i Ilmihalit, i cili ka gjithsej 230 faqe dorëshkrim të formatit të një fletore standarde. Dorëshkrimi është autograf, pra e shkruar nga dora vetë autorit, dhe kjo natyrisht që një veshtrusi si punajon jep një klasi dhe ndjesit veçantë, porse, si kurse u është një orë të gjitha atyre që merren me dorëshkrime, kjo është edhe një sfidë në vete, sepse kur lexon një dorëshkrim, në fakt i lexon edhe ndjenjat dhe emocionet e autorit. Ilmihali i autorit Muharrem Blaqçori fillon me parathënjen dhe përfundon me përmbajtjen e hartuar nga vetë autori, e cila dukshëm u aleson punën atyre që merren me te. Është i shkruar me shumë pedanteri, me shkrimin me stilolaps me bojt e kaltër, i lexueshëm dhe korrekt. Vende koha ka lënë gjurmët e saj dhe aty këtu ka bërë paksa të vështirë leximin e tekstit. Ka tekste arabe dhe me shënime plotësuese në fuslota. Një praktikë kjo jo e rëndon në hartimin e Ilmihalëve, përse ne e vlerësojmë dhe konsiderojmë se është një vepër me tipare shkencore, sidomos edhe për faktin se autori gjatë shpjegimit të çështjeve të ndryshme ka sjellë referenca dhe mendime të dietarëve eminent islam të mëdhëbit Hanefi dhe të drejtimit Ehli Sunnetit wal Jamaa, të cilët pak ose as pak i hasim si referenca tek autorët e tjerë pararendës të Ilmihalëve ndër ne dhe me gjerë. Por se autori, përsëri themi për fat të keq, nuk na jep titujt e literaturës që do të ketë përdorur në hartimin e Ilmihalit të tij, punë kjo që mbetet për studiuesit e që do të merren në të ardhmen. Përveç kësaj, në këtë vepër nuk flitet vetëm për çështje themelore të besimit islam, por aty gjejmë edhe shpjegime se ç'është dini dhe ç'është mileti, ç'është shariati. Aty bëhet fjalë edhe për mëdhëbet, për ehli sunetin vel xhamatin, për ahkamu sharia, për sejdë i telavetin, sejdën e leximit Kuranit, dhe numrin e tyre madje dhe të tjera tematika që nuk janë tipike për Ilmihalet që i njohim. Një pjesë e teksteve, termeve, nocioneve, ajeteve dhe haditheve në gjuhën arabe, autori krahas tekstit arab, po edhe pate, i ka dhënë të transkriptuara me shkronja latine, ndaj dhe vetëm ky fakt do të ishte material i mjaftueshëm për një veshtrim shtesë dhe meritor bërë kësaj vepre. Ilmihalin e tij autori Blaqçori, pas përmbajtjes së nis, si edhe çdo punë tjetër që e fillon muslimani me bismillahin, për të vazhduar me shpjegimin se ç'është Ilmihali dhe çdo më thën fjala Ilmihal. Shpjegimin që i bën këtij tokfjalçi, autori Blaqçori sikundër edhe gjithë materies në vazhdim, na bind fort se ky autor nuk i ka hyrë kësaj pune rastësisht dhe pa një qëllim të caktuar dhe as shkelë shkop, por ai duke qenë një njohës i mirë i lëndës, i metodologjisë dhe duke pasur gjithë një vëmendje lexuesin e përgjithshëm dhe të gjitha moshave, me një gjuhë dhe stil të lehtë, aq mirë dhe aq kuptueshëm, ka shpjeguar çështjet të cilat shpesh herë në literaturën islame në gjuhën shqipe të botuar, na vinë të ndërlikuara e të komplikuara dhe vështirë të kuptueshme, qoftë kur bëhet fjalë për shartet e imanit, qoftë e islamit, e qoftë e detyrave, rregullave e praktikës së kryerjes së obligimeve tona fetare. Prandaj Ilmihali i autorit Muharrem Blaqçori, për shkak të kohës kur është shkruar, vlerës e tij historike dhe sidomos për shkak të vlerës përmbajtësore, është një vepër më shumë se një doracak për mësimin e njohurive themelore të fesë islame. Është një vepër e cila duhet dhe ka për të marrë në konsiderat nga studiuesit e fushave përkatëse. Për qenë më konkret, në këtë që tham, po sjellim disa shembuj sa për ilustrim nga shpjegimet e autorit Blaqçori në Ilmihalin e tij. Kur bën fjalë se ç'është Ilmihali, autori Blaqçori që në hyrje e shpjegon shumë qartë dhe thjesht. Ilmihal, thot ai, do me thënë problemet që duhet mi mësue çdo besimtar musliman. Kurse hal, ose si që përdor autori, hivzi hal, thot se ka kuptimin se çdo besimtar musliman duhet mos ta kaloj kohën kot, për ta kaloj me punë dhe veprime si ka urdhrua Perëndia. Me tutje,
Autori Blakqori, si pas praktikës së renditjes së temave në ilmihalet e tjerë, por në një mënyrë krejt të re, originale dhe me të zgjeruar, shpjegon shartet e imanit, besimi në Allahun Gjeleshanehu, sifatet, cilësitë e Allahut, përkasisht në sifatet ilahie, thubutie dhe fjailie, të cilat autori Blakqori i përkthen si cilësit vetjake, cilësit e përqëndrimit dhe cilësit e veprimit. Gja si i përkthen aq bukur autori këtij ilmiali kushtet e imanit, të mbërmledhura në Amen tu Billah. I besova Zotit, edhe me laqeve, edhe librave të shejta, edhe pejgamberëve, edhe ditës së mbrëmë të kiametit, edhe çdo e mirë dhe lig vjen prej Zotit. Për mendimin tim, i besova edhe me laqet, por nuk thot, po e thot i besova edhe me laqeve, edhe librave, më duket shumë e gjetur dhe e qelluar edhe në pikpamje teologjike. Këto gjashtë shorte, si pas autorit Blakqori, bëjnë pjesë në besimin absolut, imani iqmali dhe si të tila, çdo i menqër madhor, këto gjashtë gjana duhet me i thanë, me goj dhe me i besue, me zemër, duke ja u ditë kuptimin e me i kënduë. Po ashtu, këto gjashtë gjanat, thot autori, duhet mi mesue me i ditë me hëllësinat e nevojshme, e ky pra është imani tefsili, shpjegon autori. Më tutje, vazhdon në shpjegimin e sharteve të imanit, të islamit, të ibadeteve dhe normave etike islame, me një terminologji shumë të kuptueshme, me shprehje të gjetura në gjuhën shqipe e me shpjegime të kafshme, të sakta gjuhësisht dhe fetarisht, si për shembull kur shpjegon se ç'është agjerimi, autori Blakqori e shpjegon që në fillim me dy fjalë gjithë esencën e këtij obligimi islam kur thot: agjinimi quhet me qëllim ibadeti, po theksojmë me qëllim ibadeti prej lindjes së diellit e deri në perëndim, më urujt prej gjërave, prej gjanave që e prishin agjerimin. Pra, agjenimi që s'ka për qëllim ibadetin, lutjen e adhurimin për hir të Perëndis, ai nuk është agjenim. Pa dashur të zgjatem me shumë në këtë veshtrim tonin, me lejonit të konstatoj se ilmihali i Muharrem Blakqorit është i rëndësishëm për historinë e hartimit të ilmihaleve në gjuhën shqipe dhe me gjerë. Për historinë e hartimit të ilmihaleve në gjuhën shqipe është i rëndësishëm edhe sepse është një nga ata ilmihale të hartuar pas atyre të ulemave të mëhershëm. Është i rëndësishëm edhe sepse është vepër e shkruar prej një intelektuali e alimi shqiptar në rrethana shumë specifike. Duke ju mbështetur qëllimit të përhershëm dhe prioritet dhe prioritetit kryesor të Bashkisë Islame të Kosovës, që besimtarëve të saj të jep literaturë cilësore fetare me përmbajtje të përshtatshme sipas moshave dhe niveleve, nxënësve dhe mualimeve në me tip të ndihmojmë atë lloj literature e cila ka për të dhënë efektet dhe rezultatet e dëshirueshme, propozoj që ilmihali autorit Muharrem Blakqori të botohet në tërsi, jo vetëm për shkak të kontekstit historik kur u shkrua, por sidomos për metodologjinë e mbashtimit tematik dhe të shpjegimit të materjes dhe përmbajtjes së tij. Sepse ilmihali autorit Muharrem Blakqori, si kundër edhe gjithë veprimtaria e tij në dorëshkrim, me arsa kemi po, për mendimin ton, paraqet material hulumtues të dorës së parë për studiuesit e fushës së akaidit, fikut, jurisprudencës islame, etikës, arabologëve, tefsirologëve, leksikografëve dhe studiuesve të trashëgimisë islame dhe asaj shqiptare në përgjithësi dhe meriton të studiohet e të merret në shqyrtim. Kurse për lexuesit musliman do të jetë një ndihmëse e madhe për të njohur mësimet dhe mënyrën e praktikimit të obligimeve të fesë së tyre. Ju falënderit.